Të gjithë jemi dëshmitar vitet e fundit se si përparimi i detit drejt tokës po shkatëron rrugën drejt pishpallës në Durrës. Është pikërisht zona në veri të qytetit bregdetar të Durrësit që ka probleme dhe ato janë të prekshme. Nga vendi quajtur Hidrovori, brezi i Rërës është ngushtuar ndjeshëm e në disa pjesë madje as nuk ekziston. Via bregdetare e Durrësit vijon të pësoj ndryshime si pasojë përparimit të detit drejt tokës, por dhe ndëryrjeve pa kriterë të njeriut për të përfituar terrene të reja, duke u futur në det. Deti ka përparuar prej vite shumë duke i afruar rrugës automobilistike. Në vendet të caktuara, rruga ka pësuar deformime të mëdha. Në disa vende, çarjet janë të dukshme. Në Porto Romano, pishpall, bunkerët që dikur qëndronin disa metra larg vijës së ujit, tashmë janë në pushtetin e tij. Është pikërisht veprimtaria kryerse e detit që nuk i ka bërë ball as dallkthyesve të vendosura në dy krahët e saj, që ka bërë që rruga drejt pishpallës të dëmtohet rënd. Natyra kthen atë që asaj i bën, është pikërisht kjo shpreha që i shkon për shtat situatës, për të cilën duket se nuk shqetësohet askush. Nga njëra anë, ndërhyrjet pa kriter, si dhe degradimi i bimësisë në zonat përreth, ka bërë që erozioni të përparoj si në këtë rast.